Kur aleatët i kërkojnë kryeministrit Kosovës Albin Kurti të bëj diçka, ai nuk e bën. Pastaj më pas kur aleatët e kushtëzon ta bëj, ai e bën. Kërkesa e parë është për koordinim, e dyta detyrim dhe përfundimi në nënshtrim. Kurti arriti ta bind popullin se qeveria që ai drejton nuk e di se çfarë është presioni ndërkombëtar, ndërkohë që gjithmonë ka marrë vendime me peshë të madhe për vendin nën presion, i vonuar dhe pas një shpërblim në fund. Ekzekutivi kosovar zbatoi vendimin për manastirin e Deçanit, ofroi themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, utroi që nga hapja e urës kryesore mbi lumin Ibër për qarkullimin automjeteve dhe hoqi masat e ndalimit ndaj mallrave të Serbisë. Logjika politike Albin Kurtit, beson komentatori politik Afrim Kasolli, funksionon asisoj që acaron raportet me ndërkombëtarët. Ai në publik shfaqet se nuk do të tërhiqet dhe se do të qëndroj deri në fund, edhe me çmimin e izolimit, duke shtuar frikën mbi pasojat e këtyre skenarve dhe pastaj papritmas, zmrapset me synim që të mirë kuptohet nga shoqëria se ka bërë veprimin e duhur. Kjo logjikë ka rritur tensionin me Gjermaninë dhe kërcënimin e kësaj të fundit se Kosova do përjashtohet si nga CEFTA, ashtu dhe nga procesi Berlinit, nëse qeveria nuk e suspendon vendimin për lejimin e mallrave me origjinë nga Serbia në tregun e Kosovës. Dhe kur Albin Kurti e plotësoi këtë kusht, të gjithë u ndjen të lehtësuar, edhe pse u shmang më e keqja, deklaroi Kasolli. Po pse e bën këtë kryeministri Albin Kurti? Sipas Kasollit, kjo qasje është një lojë taktike me përfitime afatshkurtra, por që i mungon rezultati afatgjatë strategjik. Kjo ka të bëj fillimisht me motivimin e Albin Kurtit për ta treguar veten si një lider i cili dallon nga drejtuesit e mëparshëm shtetëror dhe politik, që sipas tij pranonin çdo gjë nga ndërkombëtarët. Me këtë strategji Kurti dëshiron të krijojë përshtypjen në opinionin publik se nuk bën kompromise, ose edhe nëse bën, atëherë është tërhequr sepse ja ka vlejtur bara qiran. Dhe në këtë mënyrë të siguroi dëmshurinë e publikut pasi ai u mundua, por në fund nuk kishte alternativë tjetër. Pra që si një kalor si vetmuar lufton deri në fund në mbrojtje të interesave shtetëror, për dallim nga pararendësit që dorëzoheshin me të parën, argumentoi më tej Kasolli. Një taktikë e tillë sipas ish deputetit të Lehtëvendosjes Kurti e ka dëshifruar vetë me rastin e arsyetimit të vendimit për dhënien e 25 hektarëve për manastirin e Deçanit. Pas këtij vendimi Albin Kurti arsyetoi se ky vendim ishte i vështirë, por i paevitueshëm. Pra në dallim nga ish liderët politik që bënin kompromise nga vullneti, ky bën kompromis nga mungesa e opsioneve të tjera, tregoi Kasolli, sipas të cilit në këtë mënyrë Kosova, fal kalkulimeve politike të Kurtit, ka filluar të shihet si një vend që kupton vetëm gjuhën e kërcënimit, shantazhit dhe presionit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrë pjesë në samitin e procesit të Berlinit, u shënua dhe 10 vjetori kësaj nisme. Kurti nga atje njoftoi se Kosova lejon lëvizjen e lirë të qytetarëve të Bosnjë-Hercegovinës. Profesori Enver Brytyçi në një prononcim ka thënë se Bosnjë-Hercegovina është vetmja në rajon që nuk e lejon lëvizjen e qytetarëve të Kosovës në vendin e saj, me dokumente dhe letër njoftime të Kosovës. Tënën që shkoi kryeministri Albin Kurti foli në samitin e procesit të Berlinit, të organizuar për në Berlin nga anë e kancelarit gjerman Olaf Scholz, dhe u ndal pikërisht në çështjen themelore, të cilën e lanson ky proces lëvizjen e lirë, rasti bëhet fjalë për mungesën e kësaj lëvizje midis qytetarëve të Kosovës dhe të Bosnjë-Hercegovinës. Bosnjë-Hercegovina është e vetmja në rajon që nuk lejon lëvizjen e kosovarëve në vendin e saj, me dokumente dhe letër njoftimi të Kosovës. Edhe vetë Serbia prej së paku 2 vitesh ka lejuar përfundimisht të ndodhë diçka e tillë, Bosnjë-Hercegovina jo. Kjo ndodh për shkak se kjo marrëveshje nuk është ratifikuar edhe në Parlamentin e Republikës Srpska, siç e kërkon dhe kushtetuta e shtetit. Kryeqëse Republike Milorad Dodik refuzoi të martën e shkuar që ta bëj këtë, nuk është pra i gatshëm t'i hap rrugë një rregulli te kërkesa demokratike integruese, lëvizjes së lirë të njerëzve, mallrave transportit midis të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, përgatitësisht midis Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës. Ndërkësh dy entitetet e tjera, ajo e muslimanëve dhe ajo kroate, e kanë miratuar këtë marrëveshje dhe janë shprehur ligjërisht e publikisht për aplikimin e lëvizjes së lirë, bazuar në parimet objektiva të procesit të Berlinit. Sipas tij, kryeministri Kurti ka bërë sfidën në atë mënyrë të njashme. Më tej ai tha se me këtë akt qeveria e Kosovës akuzat dhe mishëve të Serbisë në Europë, sikur Kosova dhe qeveria e saj provokojnë destabilizimin e rajonit. Kurti bëri një sfidë, lajmëroi kancelarin Scholz, presidentin e KES Ursula von der Leyen dhe liderët e Ballkanit se Kosova do t'i lejojë që nga 1 janari 2025 qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës, përfshirë dhe ata të Republikës Srpska, të udhëtojnë pa vizë dhe me letra njoftimi
ushtrimin e territorin e Kosovës, do ta bëj këtë në mënyrë të njashme, pra jo në reprocitet me palen e Bosnjë-Hercegovinës. Është rasti i parë në marrëdhënien tonë rajonale që ndodh një gjë e tillë, që një vend pra shteti Kosovës liberalizon vizat me një vend fqinë në mënyrë të njashme. Ky akt i ka befasuar jo vetëm bosnjakët, kroatët e sidomos serbët e Republikës Srpska, ka surprizuar dhe autoritetet evropiane. Me këtë akt, qeveria e Kosovës demanton akuzat e mishëve të Serbisë në Europë, sikur Kosova është qeveria e se provokojnë destabilizimin e rajonit, e bën Kosovën të qëndrojë lart në prestigj dhe në dinjitetin e saj, e je pasë e kredite rajonale dhe europiane e më gjërë, zhvlerëson akuzat e Beogradit, sipas të cilit Albin Kurti është nacionalist dhe ushtron dhunë kundër serbëve, me lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe kombësi serbe në Bosnjë-Hercegovinë, krijohet mundësia që ata vetë të bëjnë dëshmitar. Nëse ka, po nuk ka persekutim të serbëve në Kosovë, siç akuzon vazhdimisht presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, pra vendimi i qeverisë Kurti për liberalizim të njashëm të lëvizjes së qytetarëve bosnjakë Hercegovinës në Kosovë, dëshmon më mirë se gjithçka tjetër se çfarë është në gjendje të bëjë të lëshojë një shtet dhe institucionet e tij, të cilat respektojnë parimet e lirisë dhe demokracisë, shprehet ai.